Përshëndetje, miqtë e misionit Zgjohu, kënaqësi të takohem edhe këtë të shtunë, si çdo herë me mysafir shumë të veçantë, por edhe sot kam kënaqësinë të kemi në studio një nga deputetët më të zëshëm të politikës tonë, Bek Berishën. Bek, faleminderit shumë që je pjesë e misionit Zgjohu. Mirë se ju gjeta, është kënaqësi. Bek, po e nisim këtë intervistë e cila është krejtësisht ndryshe nga ajo që shemi mësu juve me ju, po a një intervjist pak ma motivuse, pak ma personale, kështë që penjisim prej fëmiris tuaj. Si e kujton atë periudë, Bek? Une, kom lindë një stogë, një fshatë i stogët, Saradran, kom fotografi kërë më koni vogël, me nonën, me babën, edhe këtë periudë ati kom edhe i kujtaj. Jëmë konë thëmi i urtë në fillim, ma vonë jëmë bo ma kështo ma aktiv, ma përdreq, kom su në shkollë, nuk po thëmë vishë tashë si duhet, më thëmë deputet, kështu më rajtë, po me të vërtet kom su, edhe kritë për ju dhe në shkollimi që akom posë, dhe shkollë të mesme, jëmë konë zënë që shkëllqyshëm, edhe kom posë shokë, jëmë konë shumë i shëshnushëm, tip sportiv, jemi morë me sport shumë, edhe kryesisht gjatë verës e kemi pas një lëmë aty, këjtë verë është ku që aty në lëmë me shok të katumunit aty edhe të klasë edhe që jemi konë si rrëtë që është. Nësot më nga në kjo kohë Bek, me qenë se tash ka ndryshu, jenë zakonisht shumë koha? Po tash të nuk mundët më krasu, njerëzit kur thojnë që kom qef më jetu që është kemi jetu për para, aja nuk është e vërtit, sëpse tash jem jetoj ma mirë edhe ushqehemi ma mirë dhe kushtet janë ma të mira, mirë po na në fakt e kujtojmë rinin, atë ndjenjen rinore që e kemi pas, sepse tashti gjithçka është ma në rregull, do më thonë tashti jemi të lirë, edhe njerëzit punojnë, ka infrastrukturë ma të mirë, shpijat i kemë ma të mirë, gjithçka është ma mirë dhe mundësit për mu edukue, mu punue krejtë. Por atëherë na mungon ajo freskia e rinis dhe komunikimi që kemë pas, edhe shokët edhe njerëzit besoj këto e kanë nevojë dhe kujtojnë të gjithë. Bek, ju keni dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në luftën e Kosovës, edhe si një djalë i ri në atë kohë. E kam shumë të rëndësishme me ditë si e morë vendimin, se duhet kogja guxim për me marë vendimin për me kontribu për vendin tonë, për atë dhejon tonë. Në fakt, nuk o konë vendim jashtëzakonshëm, po o konë vendimi ma i zakonshëm edhe ma i duhur për atë kohë, që e kanë marrë këtë gjenerata ime në fakt. Dej në atë moment sa do është me u angazhu në luft, ka pas edhe aktivitetet tjera, mirë po si kur tani që ka njerëz plët që lëshojnë Kosovën, edhe atëherë ju kanë lajmëru kjo situatë, të më thonë gjeneratat para neve veç pa të ndalë, të më thonë shumicë. Edhe ne jemi konë kjo gjenerata që ja pa të nisë më në ardhë këto letrat mu lajmru në ushtri të Serbisë. Sa vjaqë kështë jenë? Unë e 17-18 që të. Edhe fillum edhe gjenerata jonë, se ishëshim ata që jënë matë vjetër se na, që të gjenerata që jënë shumë Kosovën, të ikë pej policie, nuk rëshin shpe, sepse isha jo thirja, më shku më regrutu, për më shku më bo lufta në logaritë Serbisë me Boshnjake, me Kratë. Edhe më patarë dhe mu që e letër, edhe une vendimin e këm posë të ndamë, do më thonë me luftu veç për Kosovën, e bashkë me plët djem e qika të Kosovës. Edhe o konë shumë i natërshëm, edhe shumë i nevojshëm, edhe jëmë konë qasi brumi, edhe jëmë përcaktu herët për atë punë, edhe unë po edhe familja, do më thonë nështë ta një shekull për para. Të kam përkroa dhe familjarë që ka pasë dhe shumë nana, që kam pasë atë frikëm për djemë të tyde dhe atë po. Kemi qenë situatën e një, nuk o konë më përkroa mu, se ata ishin luft vetë, gjithë, kjo o konë nevoj, s'kem pasë qare pa e bo. Mirë pro, si e kujton zhvillim në atyre beteja, atë kohën, kur keni qenë me shumë shoktuaj, cilët në shta sëdë dhe nuk janë disa prej tyre? Ata kanë qenë krejt djemë të ri, nëse ishe sëdë, përbenduar të dëshmurve, kryesisht jenë djemë tri që asoj gjeneros temë. Edhe une nuk e kom pas, dhe më thonë, atë fatë që me ra, mirë po ata që kanë rajën konë tri, djemë e qika, po besa dhe do matë vjetër, edhe matë ri, se une,
edhe na e kemi mrija ato që kemi pretendu, ato që kemi ndru, ato që kemi dasht. Dhe më thonë, na ka një mua dhe Zoti, edhe NATO, edhe vet e kemi dirë gjakun, sepse liri pa gjak nuk ka, edhe jam krenar për atë pjesë, për veti, për familjen, për shokt, për krejt ata që jën hinat proces me një vullnet të madhë e të fuqishëm, edhe në shpërblej Zoti edhe me lirin tash. Dhe thonë, une si njeri jam i përmbushun gjdo aspekt, që e kemi mri lirin. Këto tjera tjenë që thëtë popli që lepirë, tash të qka të bëhet, na jemi të përmbushun. Po që shumë e rëndësishme bikë me di gjeneratat e reja që Kosova ka pagu qëmim shumë të madhë për lirin që ne sot e gëzojmë edhe është shumë e rëndësishme me ditë për ta to sakrificat e mdha që jenë bo gjatë periudës së luftës edhe jo duke qenë dëshpitari shumë rasteve. Cëllë është ndo një rast që këshë mujtë me nda me publikon, ndo një rast, ndo një moment i rënd që të edhe sëd kërë kujtan emocionohësh, përshkak se historia nuk duhet me uharu asë një herë dhe ne gjithmonë duhet me si edhe rëfimet ndryshme me ja u rikujtu. Pas lufte, njerëzit si aktere dhe si përjetu staty në situatav, se njëri kur është mrena asoj situate, për shumë në thërë këtë dikush pe jashti, i ke bazë dhe telefona satelitor, a e vërtet thëj ke si jo bom, masakër, që jo vrake, edhe ajo ishe vërtet, për ato ishe limerim, se u shiken zon, që shë përshkrujke, për një vetë ishën po, se luft është, ndodhin këto gjana. Mas lufte, është bo një propagandë shumë e keqe, sidomos pej njerëzve që pej komplekseve të veta. Edhe ajo në ka kushtu edhe si venë. Mirë po, pesho tani, për shemull isho femna, të e gra kjerën, edhe e ka qenë u që kësë, tash kjo këthy. Ndoshta, populli, deri sa na bëjshin për vjetore, si ishin fresta ato në gjarje, deri sa për gjdo ditu për menë ka jo, njerëzit si kur nuk e shishin si të vetën atë sakrificë. Në fakt, kjo është sakrificë e popullit Kosovës. Tashti që jo relaksu pak situata, populli o këthy edhe është ka e dënë edhe ka e përvecën që atë sakrificës që atë luftë. Edhe kjo është ndjenje mirë tash. Une për një kod gjatë nuk kom folë për këto beteja dhe për këto përjetime. Normalisht shokti kemë përjetu edhe në familje tyne kemi qenë gjithmonë për krahje, me gjithse dhe ata kanë qëndru të fort, edhe i përshëndes këto gjithë ato familje, ato nana, babalar që kanë donë djeme qika për liri. Mirë po, tashti, kur të shish se populli po e respektan edhe po e kuptan, edhe sidomos që kjo rini e sodit, se tashti e kanë mundësin edhe me studiuna për vendet ndryshme, mirë po, kur të shojnë historikun se qështë jënë kryu vendet, ata pastaj e kanë të qartë se që kanë dohë në Kosovë. Dhe më thonë, gjdo shtetë që o kryu me gjakun e derdhë të dëshmorëve. Dhe më thonë, gjdo shtetë, nuk ka shtetë që është bo apo o kryu me pëllovra, me rane, me koferinca për shtype, që shumë në ishën do me spjegu atë punë. Edhe një kërë nuk e gjujmë, asë nuk e etiketojmë, asë një loj rezistencë ose punë ose kontributi, mirë po, që ajo sakrifica, që ajo është bo edhe nësaj e cajna, që ata dëshmurë që në temelin e lirisë Kosovës, që ata kanë meritën kryesore edhe duhet me pranu pa frikë, se qështu funksionon këjtë bota, nuk ka ndryshe, edhe nuk duhet më mënu me nru historinë me kësa, si për shamu u paraqit që ndo frigatësak me lapë, se ata e dinë se ndryshe është bo liria Kosovës, ajo nuk qëndronë. Këto vishë duhet me pranu, s'duhet me rezistu, e kanë bo dëshmort, nuk e kanë bo për asë për mëshit me na që jemi kom në atë proces, sepse kjo është liri e popullit Kosovës edhe gjithë duhet me dasht, me respektu, me artikulu mirë që shka ndodhë kjo punë. Dhe më thonë, këtu zhdo të më pas dilema në këtë punë. Bek në emisionës gjojnë shira parë se po flitët për luftën edhe jo rastësisht kam zgjedhë me të pas ty në emision që me folë rrëth kësaj që është e pas pas ty shkoncept në emisionit që është jajzakon e shumë motivues. Por da është ta me ndalë të pika me qenë se dhe i përshëndetë shumë nana të dëshmorve. Ka qenë dhe imbje e madhe kur ju keni pas se keni humë shumë shokë, po jeni përbalë në ndo njëherë me i tregu ndo një nane që ma djallët nuk është? Edhe si ka qenë a i takim?
me to? Mu më ka ndodhë jo me civile me nana, për përshamu më ka dasht edhe pa dije, rrugës gjatë një ofenzive, në pushkën krah, të ecë edhe vjen një djallë, thëta e ke po, që të filen dëshmorin, se s'po du, thashme. Thash po, ajo vra, edhe ko becë. Pa situata ishë që na ishëm veç halasi shkry, ajo ofenzivë. Veç që kom thonë po, thash është vra, edhe ajo është metë, edhe filloj një faru rejtje për muaj, se ajo nuk i shkon një lëkur temë. Ajo nuk i kesh përjetu ato, ajo i shkon s'kejë. Po, qao bo me do, tha e pse nuk e këtë rhek? Edhe veç që kom këqyrë, pse nuk e këtë rhek, na uvram plët aty që s'mojtemi të rhek, sepse mundësit ton ishen vogla, mirë po na e bom ato që duhet me bom, edhe njerëzit vrahen luft, ai se di a e ka kuptu hala, se pse i kom thonë në qashtu. Se në të situatë, edhe vdekja, edhe kur të shpëtojsh, nuk ka shumë dalim. Unë e kom thonë ashta me thjeshtësinë, po unë e kom ditë se që ka ndohë dhe kom përjetuar anë, pastaj ma vonë atë punë, se njeri nuk i përjeton gjarjet aty për aty, po ma vonë këthehen ato farë. Tash, une me mendë sotit, ndashta e kësha dhonë një spjegim matë mirë, po ati vishë që më këtu i kom thonë po është vra, po pa e di që është vlau. Si e kështë spjegu sëtë pra? Në që është e intervjistën edhe ki një hapësi shumë po, të regu. Sot kom shumë ide, shumë fjallore dhe për mja spjegu një rrëthon t'il. Mirë po, në rrëthona qëfare ishe më atëherë, ajo konë kështu formu shtaroke. Edhe nuk ishim ko më nalë asë një moment, do më thonë asë më nalë me pi një cigare, me spjegu veç, po është vra edhe komisë. Pasa ju ka vra bikë, po taku pastaj me familjarë të shokve, edhe si ka qena, i takimi juj me nana të tyne, shokve të uaj cilët nuk janë më. Për ato që i kem vizitu regullisht, une më i më thonë që gratë tona, nonat, jenë shumë forta. Edhe i kanë përbalu, pa ato e në kontë vetëdijshme, momentin kur i kanë rritë djemët me idenë për me fitu lirinë, ndoshta e kanë ditë që vjen që e ditë që duhet edhe me miro për ftyre. Edhe unë e kom respekt shumë, sidomos për femnën shqiptare, për kontributin e tyne, sepse që ato në kanë bo buke, në kanë prite, në kanë motivue. Nërysh është me dhonë motiv një shok ose baba, nërysh është me të motivu ose me të eduku nëna që është mbrohet atë dheu. Kjo është ndjenë ma e fuqeshme, është njerëzore, do më thonë kjo është krejtë e natyrshme, është ma e fuqeshme. E këto nëna tona, këto e kanë bon, këtë gjest, këtë edukim, po edhe historikisht, femna shqiptare, sidomos për lirinë e Kosovë, sepse na pretendojmë me qindra vjetë, me mri këtë ditë, kanë dhonë kontribut të jashtë zakonëshëm, e mund është më nda këtu plët heroina, do më thonë edhe ma përpara, po shot Galica, e ki mërvete maksuten, e ki plët femra pastaj që jënë vra, po ki plët që jetojnë sëtë, e që kom respekt shumë të malë për to. Bik ju të cakët që pas luftës, e keni pritu gogjërëndë emocionalisht gjithë në gjarjen. Na fëllë pak për këtë pjesë, se ka shumë persona që për shambull, edhe sot unë e di që e vujnë, se lufta ka qenë diçka jo e letë, edhe gjithë shqiptarët e kanë pritu shumë rëndë. Po si e ke pritu të, si kanë qenë, qka ke mendu në ato momente? Unë e mas parë jem konë shumë krenar, edhe shumë i gëzumë që e kem rri lirinë, sepse e kom njoftë edhe, kom lezu për historinë e poblës shqiptarë edhe kom di që ka ndodhë diçka madhashtore. Unë e kom përjetu lirinë, këtë kohën, e kom shiju. Edhe si person, po edhe si popull. Unë nuk kom pas dilema kur. Mirë po, qka është e gërdiqme, disa njerës për përfitime politike, kur e spjegojnë, do thonë formën që shrajnë, ajo më ka pengu shumë. Nështë ta s'kom reagun shumë raste, mirë po, më të gërdishmet janë këta
që e mohojnë sakrificën e çatyn e nonav, ose e mohojnë sakrificën e djemve çatyn e nonav, e ajo të nin ty të rajt, edhe menojsh a thësha sa kesh njën ata. Jëm një kesh edhe one, i kom parasysh ato personazhe ata njerëz, që kryesisht janë profitera, në rënsa. Kë, s'pëtum të aprish emisionin, se edhe i kësha përshëndet këta, se prej me emi lodhë pe i tyne. Edhe këta e shfrytëzojnë mundësin mi qërjentu edhe mi mashtru edhe gjeneratat e reja, dhe më thonë mi u qitë dilema. E për çka, për lirin e Kosovë, çka për me përfitu që atë me mona i tender, ose për mi alon nome ndikuj që s'ka bo kur gjo për venë. Kjo më ka bo shumë nervoz. Për ndryshe, unë e si person, jëm i përmbushur edhe me familje, edhe me vetë vetën, edhe me të arriturat, edhe me gjitha. Se, do më thonë, masi që kem bo lirin, që kem fitu lirin, unë jëm i lumë të maspari që kom një familje shnosh, do më thonë, kom djale qik. Pastaj, kom njerës plët që mdojnë edhe i du, shok, njerës që i respektoj, që jenë, po tani respekti më i madh për ata që janë të brumit si unë e që i dinë që to vlera edhe që kem komunikim me biseda të ndryshme ka herë i artikulojmë edhe çeto që po i folim bashkë. Po kthem prap personalisht te Bek, te kjo pjesa e luftës, a ke ndjen ndonjëherë frikë ndonjë moment me thonë hej ka dalë se është në rrezik jeta jam dhe pse ka qenë në rrezik jeta gjithve, po ju keni qenë në mënyrë direkte të rrezikuar. Ndosha me mendu pak ma thallë, ose me pas frikë që pëllen, dikon bra, pa ose diqka. Mu më patë pyjtë, dikon shta, aje ikë në herë. Edhe kërë kujtova, më ronë menë që jom ikë një 100 herë. Po tani, kom qëndru një 100 herë, mas jom ikë. A jom friksu në herë, për gjdo ditë jom friksu. Mirë po, kauza ka qenë ma e fuqishme, edhe ajo që a kem dasht me bo, ka qenë ma e fuqishme për menajt që aty. Edhe kush thët nuk jom friksu, a im vishmon të me pas nëj problem kështu anatomik, trupit, ndjenjave kështu, sepse frika luft është normale. Mirë po, shkencërisht spjegohet se vish menagjohet që ajo adrenalina edhe pasaj ti mund është me shfrytëzu qatë friken për me i kry ato punë që duhet. Ka qenë ndjenje fuqishme për me qëndru, edhe na japshim zemër njëni tjetërit. Edhe që ajo na kam bajtë. Një fjale mirë, një gotuj, pak bëk, një luft, një sakrifice dikuj na ka motivu, pasaj një trimnije dikuj na ka, se që ditësh qëfar njerëzve takon luft. Për shembull, unë e kam një farë afiniteti, i kuptoj do njerëz. Në jetën civile ata janë shumë turt, janë shumë të mirë. Po në luftë nuk janë heroj ata që shfaqen sot. Janë do personazhe të tjera dalin. Ata janë më të heshtën. Ata janë heroj të vërtet. Kur t'ja nish mi kuptu që ta, tani e kupton se ki të bësh me njerëz shumë të mirë. Edhe unë shpesh armenoj ka një herë, vjen një kamarier me më apru një kafe e këqyri, thëmë kë mundet më konë me shpirt madhe dhe mundet më konë hero, edhe ka herë më do këtë si do që nuk janë ma. E këj popull ka pas dje me qika gjithë herë, edhe kur së konë pa ta, edhe ka hala, edhe kjo të ndjenë më bënë muni krenar, edhe më bënë muni i sigurt në venin tonë. Do më thonë, qka do që mundet më ndodhë, këtu ka njerë që i dalin zëtë venin. Në shumë intervista bëk e këni cikë që edhe e dim se të pjesa e luftës i e pak ma ndjashëm, po është pjesa me rëndësishme e jetës tonë dhe në pa tjetër që duhet me diskutu. Shumë intervista e këni cikë që është shumë e rëndë, kur shumë shokë tu kanë mbet, kanë rëndë për liritë Kosovës, por cëllë ka qenë shokët më i afert? Që sëd e kujtonë me shumë malë. Gjithë jënë konë të afert. Cëllë ka rëndësine vetë, po gjithë cëllë kemi nga një person pak ma prezabë. Mu ka dhimë të menhen dërvisha i puqi. E këm pas shokët mirë dhe më rritë me ta. Ajo është veti treti dëshmorë. Nështë adhe që është veti treti, edhe kanë bo luftën hakikatë, edhe kanë pas i babit mirë, njës për në dërvishin, a i më kujtuhet gjithëherë. Për puqin, sepse
ata kanë bërë punën e vetë dëshmorët, edhe mësë përpara ata në asishin të lirësët, mirë për përpushin, menoj që edhe tash kishë mujtë me dhonë kontribut, se u konë edhe intelektual, edhe dializoti, edhe i meqëm, edhe shok i mirë dhe humor të mirë ka posë. Pastaj më kujtuhet Avni Elizi, a është vrau mas lufte, edhe ai i shkon i mirë, pa të fillu me studiu fakultet në historisë, edhe e konë shumë djali fort, edhe për ta më kujtohen shpesh, për mu më dalin parasyve tani gjitha ta dëshmorë, ata që i kom gjoftë, sepse jemi konë gjeneratë, ne jemi njoftë, kështu e kemi ditë, sa lugë i kemi shpeje, krejtë jemi konë njohër. Edhe kom tash më smihin hak mirë, po kom shumë emra që kom dhimt edhe më kujtohen, por njëtën kohë dhe jom krenarë për ta, edhe për familjet e tyne që kanë arrit më kriju asi personaliteteve, asi që e bojnë gjitha sakrificë edhe njëtën për liri. Kjo është edhe krenari. A kalan në bek do një pjesë traume lufta të kjo personalisht? Sepse shpesh herë në përgjithshmëri diskutohet për traumat që lënë dhe pasojat që kalan lufta të gjithë qytetarë. Sindromi që lajmërohet masa vite. Edhe ne kemi në emision pikë kryesore që diskutojmë është dhe përshëndetje mendore dhe gjanat që lajnë traum të këni, po që nuk duhet me ndaj mujtë ato, sepse ne jemi më të fuqeshëm dhe duhet me te i kalu ato gjana, dhe ndoshta ka shumë persona të jashtë që e kanë balafaqohet me të njëjtën sfidë, po ju personalisht. Personalisht, balafaqu me ndonjë lloj traume që ju ka përcjell pas luftës. Nuk jam ndaj psikolog ose. Jo, vetëm nuk më e kuptu, mirë, po nuk më duket, po prap nuk është e drejtë më folonë, më dhon diagnozën vetit, është mirë rrethi për shkakun, din më së miri. Edhe është normale kjo, ndodh gjithkohon. Pikërisht kjo është arsyeja më diskutuar që ndodh ka shumë rëndësi. Na hala nuk e kemi kulturën për më shku te psikologu. Sikur njeri që bën stërvitje për fiziku në shëndosh, duhet edhe më kujdes edhe për shëndetin mendor, edhe i ftoj gjitha ta që nuk është marrë më shku të psikologu edhe me u shfry edhe me fol edhe, sepse në përkthinat e trunit më shefen aso mendimet arta e të këqia që njerëzit mundet më shtypa staj edhe të nej tragedi edhe e di që kjo ekziston sepse tu ka pas luftë, edhe po lajmërohet. Po, sepse ka edhe shumë njerëz që ende nuk mujnë me e marrë veten në një farë forme. Kjo dhuna në familje për shembull, është femnat që po vrohen, pastaj këtë këto janë pasojat që aty në traumave. Nuk është që nuk ndodhen edhe në vende tjera që janë me kulturë dhe me zhvillim më të madh. Mirë po të na, si duket, nuk kemi pas kujdes edhe këtë temë nuk e kemi trajtuar bashkashtu që shka pas nevojë. E di që ka nevojë plot njerëz për me u vizituë, me pas, domethënë për krahjen, me ilaçe të ndryshme, se kjo është e nevojshme. Edhe është shumë e rëndësishme me fol me njëri tjetrin. Me fol absolutisht. Është e rëndësishme me fol, me nda përvoja, se ne jemi njerëz fundja, ne nuk jemi edhe shumë për rastet me cilat po ballafaqohemi. Edhe kjo është shqetësuese, edhe arsyeja pse sjell në intervista persona të tilla, më ju tregu aty në që ju duheni me fol, edhe pse ka njerëz si jo që janë ballafaqur me të njëjtat sfida, por që sot janë një nga njerëzit më shembull në vend. Dhe kjo është pikërisht arsyeja që të tjerë të mia forca dhe kurajë që mos më dorëzojnë. Komunikimi me njëri tjetrin, po edhe vizitat e psikologut, po edhe një shok i mirë që e çon i det me to e gjoni rrugdaljen, njëri nuk bën mu bloku apo mu izolu në ato mendimet e veta apo në ato mërzite, në ato, sepse është e vërtet që ky popull ka hek shumë. Duhet më marrë iniciativë dhe të rritë sidomos, këta që studiojnë, ta që i njohin problematiken, miftu ose më shku mu imponu dhe që është një farë forme që më komuniku me njerëz, edhe se këtu të na, si kur egzista një farë më shku të psikologu, ta një më thoi një budalë. Pikresht është një nga problemet. Nuk është ashtu. Dhe më thonë, edhe unë është ta kom nevoj, edhe pa pik problemi kisha komuniku, edhe e pranoj që duhet me fol, me bisedu, me u shëru, me u trajtu, me dalë. Për shemull, unë e dalë në malë, eci. Kjo është pjesë e rehabilitimit tërë. Po, një lloj terapie. Dhe më thonë, me hungër shëndetshëm, me flejt mirë, me komuniku, me dalë me bo sport. Këtë këto ndimojnë për një jetë më shëndetshme.
Do të thonë ti kryen shumë aktivitete për me qenë kjo që i... Ndimon shumë, ndimon shumë se për ndryshe ti nëse blokuash aty. E kom, unë e kom personalisht problem që pi dohen shumë. Do të thonë edhe bën sport edhe pi dohen. Edhe kjo vlen kritika, plët njerëz më thojnë, po... Sikur po më i më marrë veshas, se di, po më kona cigaren, dhe kjo është e keqë, o shambulli maj keqë që mundet me bo njeri, mirë po i ftoj rinin që nuk duhet mu bo marak. Adi nëse nuk e penë mës janë nisë edhe pështën që ashtu. Se tashti plët në dohen gjitë më mujtë me lonë, ku me di që akshim bo, po është problem, edhe përshka këtë komunikimit me shumë njerës gjithë ditën e gata, dhe tashtë do këtë që po ta një mënë edhe pe lypë trupi nikotinë, po bosh i varë. Mirë, Bek, me undalët të kënjë pikë tjetër, sa ka qëtë i fështirë kërë rukëtime ëtë prej pas luftës dhe në mësat, duke qenë pjesë politikës? Sa ke pas sfida rrugës? A ke pas atë momenti që ke thanë, vëlla, për ndalë, pëse s'po mundë me vazhdu, s'po mundë me bo me këta njerës? One, kur sfidohna, vish motivona. Mu më kanë pështu në këtë rukëtimin tem politikë, do njerëz të kesh edhe të thonë, ja, bërë së punët. Më ka një mu shumë që ata. E nuk duhet mu demotivu prej tyne. Ata e në konë ma shumë të ati grupit tem, të destun që kem pas, adin të munu ma thonë që jo, kësë punët e kështu, edhe ata i kom shfridzu vish për me pas sukses, dhe më thonë nuk jem nalë. Njeri nuk duhet mu nalë kur të lejmërohen kësi pengesat vogla. Po pasaj, ku jem përbord edhe me pengesat mëdhaja, i kom shfridzu veç për motivim edhe diqesh jenë konë derivat për mu për majes për para. Edhe tash nuk ka diqka apo nëj problematika, apo nëj kundërthonje, se në kundërshtim njeri nuk bën mu likështu, po vish duhet majes për para. Une gjithmonë kom zjedh me u përbol edhe me përbol sa ma fort edhe sa ma shpejt, që mi te i kalu ato probleme. Ta është do më thonë nuk këm aso barjera, edhe një objekteve këm, që me bo Kosovën që ashtu që është duhet, që ashtu që është kemi menua, që është kemi ndru, sepse për një veliria o konë onër, ta është ti mu bo Kosova edhe mu bashku shqiptarët ku dëshen, jo me territor, por një de e në zhvillim, ajo është kërkes edhe punë që e kësha bëhon. Une nuk jëmë në politikë për idare teme, që thujnë poplë, edhe për më jetu ma mirë. Nuk kom asë një kompleks për më mri diqka, për më bo interesant. Pa, s'kom nevoj mja dëshmu në kërkuj suksesin temo, se unë jëmë i përmbushën, veç se ka nevoj Kosova më kone pambarën energetikisht, me energji, me pas kufite vetë, me fillu zhvillimi, gjithkush me pas një mundësi të punësimit, edhe une menoj që Fukaralloku është ma i keqë se Serbia. Dhe më thonë, une këso pëllavrave që thujnë do kishe ha pasull pa mesh se mjuhin qef poplit, ja, une nuk kam qef asi kepe pasull pa mesh e kështu heqë, veç më bo se fa, më jetu mirë, djemë të ri, më pas mundësi, më pas kjerët mira, shpijat mira, mu shkollu gjithkon, mu zhvillu. Une qëtoj e menoj. Dhe më thonë, ideja jam është ma e djathë. Une kësi pëllavra që i pini tash se me luftu korrupsionin e vjedha të se këta të majtit, këta e në fort hojna. Po veç që e mojnë që shto këshë na hojnë veç buke kip edhe i shojmë këta tjertë. Dhe më thonë, një mentalitet tjetër. Veç kom qef më po njerëz të zhvillu, të jetu mirë, të punu, të shku në detin, pushimin, qështu. Përsa ju e një pak maj drejt për drejt. Pa, qështu. Bek, ne kemi një audiencë, cilën mundohemi në gjdo emision të motivojmë në mërë sa kemi mundësi. Dhe njerëzit sot si asë një herë tjetër, po balafashu me problematikat të shumë ta, përvojat të ndryshme të tyre personale. E kam shumë të rëndësishme një me ditë momentin ma të randë të Bekës, dhe me ndoha një përvoj të andën personale, që ndoshta kur të ndëgjën dikosh i jepë motiv, sa do pak që me thonë, kuj ku ka konë kesh, po më bëqin se ku ka konë kuj edhe në mundëm i adal njët, një përvoj të Bekës që kështë ndoha me publikon, që ka qenë e randë, por që te me forcën të andë dhe me qëllimet, objektivat të tua, e ke te ka ljudhë dhe sëtë
je kjo që je? Momentet rona kom pas gjithherë, mirë po e kemi menaxhu edhe i kemi te kalu ato. E çdo njeri mundet më përball me e ma rona është kur te humbësh dikon, ose në familje, ose dikon që e danë. Mirë po, çdo kush duhet më koni lumëtur, sa të është gjallë, është të rëndësishme që ai kush gjomës më pas njetë, duhet me vlerësu që e ka kohën. Dhe më thonë, e ka kohën edhe ai me qatë kohën, nëse din me menagju, nëse konsultohet me dikon, mundet me kontribu edhe duhet me qitë ato parametra, objektivin, që ka dënë më mëri njetë. E gjithë shka mundet me mëri njeri njetë. E saj përket këtyne provojave të mija të rona që e kem pas, unë i kom te i kalu ato. Edhe kom një njerës plët që i te i kaluin këto gjona. Edhe për motivim, vesh nuk duhet më nal njeri edhe duhet me ndimu pozitivisht. Nuk duhet më nal me umor me çdo problem, ka njerë duhet me te i kalu kështu. Vesh ec, edhe që është ajo karvoni ecën edhe qenë të lehin, dhe më thonë nuk duhet më morë me kohën, me hargju, me qëta qenë të adin. Nuk i nevoj më rrëtë, duhet më esë për para. A që më ka ndodhë mu, si ka ndodhë kujtë. Gjoja ma e vlefshme është koha, pastaj me koti shkon të i regullu, shkon të i qëtësu vetën, shkon të i të punu, e bërë një orarë, e regullën, edhe kimi më rritë gjitha. Dhe më thonë, unë iftoj rininë e Kosovës, mas pari me studiu, sepse mendja e shëndosh, e mundet mi mrit gjitha. Nuk ka penges që mundet mi dalë për parë. Dhe më thonë, aty e mëson metodin që shmi të i kalu problemet. Nëse e bojmë që ta, atëherë nuk kam pas problem. Mirë bërë, po cëllë ka qenë përsëri për ndalën për momenti që e të i kalu me shumë vështërsi? Nuk isha nalë, tash më folë për vdekjen, si jem të folë për jetën. Po, kuptat. Edhe ato kemi ka përcy gjithë. Mirë po duhet me mëndu. Po shëtërësan bek për me ndalë këto se ka njëherë po ndëgjoj të rritë, kësi do mos të këtë rritë, kur humbin do një antartë familjes ose diçka, po shumë që është rritë dhe fatkecisht numrive të vrasjeve. Shumë ta se dikush nuk mundet me përbalu, ndështë atje ki forcen, po dikush atje jashtë nuk i ka forcen e dur për me kalu një problematik, një sfid, ka shtë madhe të cilën jasë jelë jeta. Edhe për këtë arsye ne mundohemi gjithmonë. Nigo, e kuptoj ku po don me njës bisede, mirë po prej që ekziston bota me njerëz, që ka njerëz shoqëni, prej aty në neandertalit, e dej me sot njerëzit vdesin. Mas pari du të me kuptu si fakt. Çdo njerë që ka lind, ka me vdek. Përshtaj jo në fet i shpjegojnë mirë këto procese. Edhe duhet mu përgadit njerë. Ki me pas malë, ka me të dhimët, mirë pa është diqka shumë njërzore edhe normale që kjo proces që shtu shkon njeri lindë, zhvillohet, rritet, plaket, vdes. Pas të janë dhimshme këto rastet kër i ndërprejt jetë adikuj ma përpara, edhe këtë problematiken që pa e përmend të vetë vrasit. E pa ardhë si tunë, i lirtë. Kush e ka vra vete nuk e kanë shtinë dhej. Nuk duhet me vra vetën, nuk duhet mu bo katil i shpirtit tonë. Mu më vjen kesër, unë kom dhejnë për qësh do t'i vjen vdekja dikuj. Po nuk duhet me mendu ato, se ka zgjidhje për krejt problemet. Krejt kur te merë zhvesh, ma vonë, ma si te bën atë gjez dikush, e shenë si ka pas zgjidhje. Dhe me thonë njerëzit e dinë, po më pa dita, di që e koqa problem i kësha një mu. Po s'duhet ashtu. Nuk muj më folë shumë se ka njerës të hirën teologet të ndryshëm që i shpjegojnë të fenomene ma interesante dhe ma mirë, se one, mirë po, nuk duhet, njerë ju, normal, nuk duhet me menduane. Është gabim, është gjëna. Nuk duhet ashtu. Është rëndësishme me ditë gjithë të cilë që e kam forcën me te kalu gjithë problematikë cilën ja u sjellë jetë. Kajtë në ordinere këto që morën atë veprim, do më thonë e shetë që s'ka pasë. Bek një pyqe për fond, është tërgjiskutu kjo tem, sidomos gjia. Shqipëria dhe Serbia kanë kërku me organizu së bashko evropianin për futbol për grupë moshat e 21 vjeqarve. Si e komentoni jo këta? Qëka do të bënë Shqipënia dhe në lideri Shqipënis, në ndjenja me është që Shqipënia është atë dheu jonë dhe është venë jonë.
Mirë po, në rrethonat e Sudit, Shqipëria e ka 100 vjet shtet ndërtim. Edhe ato e kanë vizionin pak më ndryshe prej neve. Na, si Kosovë, tu pretendu bashkim kombëtar, flamurin kombëtar, motivimin që kem pas, në gjitha ato personaliteti edhe në tokën e Shqipënis, tashti me një që vlaujet është ka logarit një loj bashkëpunimi me Serbinë, si do mos këtë situatë kur na jem konflikt të ha për thuja. Dhe thonë se këtu e keni një plët njerëz në fjallorin e ty një ka shti edhe luftën e. Të mirë janë iniciativat e paqës, mirë po masi të zgjedhin problemet. Nuk mund është ti me bo paqë pa e zgjedh problemin. Se ti mund është me anisë mi organizu ato lojrat e futbolit, edhe njëtën ku me kërset lufta, e qka më bënë tani me ata thmija? Ata thmija në edhe sërbë qofë që shqiptare, s'ka do qofë. Nuk duhet mungut me këso aktivitetet paqës kur jenë luft, kur ti krymë problemet. Pas taj nuk ka thonë nëse edhe Kosova mund të shku bëllujt në Serbinë, nuk ka probleme e punë. Se në fundit armi që kemë për njerëzën edhe ata, edhe Serbia edhe masit e krymë problemi me ta kemë e pas këjshri që aty. Du të me gjithë formën që shme, me gjithë së do bashkëpunojnë edhe pe lufte, se kanë do kur edhe sot. Mirë po për ata që e njën vetën shqiptarë, që kanë gjak shqiptarin da morën e vetë, nuk duhet më mutë me bokës o organizime. Mirë, bek mesajët për gjithë të rinjtë cilët dëshrojnë me ju futë botës e politikës, të rinjtë cilët po elqojnë vendin, po iken, një mesaj motivues që me dash pak ma shumë në vendin tonë dhe me kontribu ma shumë se ne mundemi. Kush da që vendos me dal, gëzohna për ta se mas pari ka me dal e ka me pa, vene zhvillume, ka me pa disiplin, ka me pa pastërti, ka me pa qësh historikun qësh e nëzhvillu ato vene, edhe gjdo njerë, gjaku ka me ngrej më këtu në venin e vetë, e besoj që qëta shembujt mirë që i shojnë atje, kanë mi pru edhe në Kosovë. Këtyne që vendosin më nejtë, këto, juroj sukses, aj që dënë më hinë politikë, duhet, që shështë e thonja, këjta ta gurtë si gjujnë, veç bëni grumull e maro kalon tone, me të njëtit gërë. Mësi këthe, se pas taj jetë mongu këto në. Mirë, Bek, falimderi shumë që ishe pjesë e emisionit Zhoho, e po shpresoj që të kemi me të pas prapë herave tjera. Po, besoj, ishte knatësi mas pari, edhe do t'jemi prapë, ju përshëndes juve dhe ata që na shohin. Atëherë të nderuar shikues, ky ishte emisioni kësaj jave, e ne shihemi të shtunën tjetër. Miru pafshem.